flet shumë shpend të veturat, praktikisht nuk parashihen vetura zyrtare për me qarkullu drejtorët. Nuk është kjo natyra e veturave që janë kërku, janë vetura varësisht prej natyrës punës drejtorive dhe me siguri që ndryshojnë. Nuk me i ditë detajet, por nuk kemë para pa vetura që drejtorin e pas ashtu. Dhe nuk është në këtë natyrë, po kemi shumë specifika, adene tha vetë që ka shumë specifika. Tani, në komunë kemi munges veturave, kemi munges serioze se për vite nuk janë ble vetura, e definitivisht që një pjesë e madhe e zyrtarëve dalin teren, nuk mujnë me shku kom. Nuk e kemë fjalin këtu për me ardhë prej shtëpisë në punë ose diçka tjetër. E kemë provu me marrë vetura me qira, që i kanë marrë edhe disa komuna tjera. Për shembull vetura ime është me qira, kryetari i komunës nuk ka veturë zyrtare. Mirë po, kalkulimi kostos është që po na kushton ma shtrajt se me i ble. Prap kosta nuk është një vjeqare, po kalkulojmë koston për sa vite mund të shfrytëzohet vetura, sa paguim qira edhe sa është kostoja. Edhe kjo ka që dash me qene vetë kuptushme edhe për qeverinë e Kosovës se ata që i japin me qira nuk humbin. Provojnë me kriju profit, e profiti krijohet në shmim tonin. Te krena. E para punës e keni pa që janë 400.000 euro të buxhetume për vitin tjetër, po kemi mri marrëveshje me Ministria e Mjedisit që edhe 500.000 euro tjera të shtojnë Ministria, që mos të ngarkohet komuna me gjithë barën, edhe të futet në kap në mënyrë që vitin tjetër mund të buxhetojmë. Nëse është në kap, në 2019 mundemi me tenderu dhe me buxhetu ma tepër se 900.000 euro. Do të thonë sa të na lejon moti me vazhdu me punu mos mundar, do të më kry punë sa më shpejt. Te çështja projektit, po më kanë shkruar edhe mua. Më kanë shkruar disa të ri, edhe kanë thonë që na e kemi bërë projektin. Po ju tregoj kështu. Mundet me ardhë një Japan freelance, me fotografu Gjakovën prej Google Earth dhe mi bo një projekt dhe me thonë unë e kom. Komuna nuk ka pas projekt kontraktum për lumin krena, kur fare, nuk ka egzistu, e kjo që më është prezentu më është projekt ideor. Mos harroni ka dallim të madh projekti ideor është mi marrë një kompjuter dhe mi vizatu vijat, o projekti diçka tjetër. Jo vetëm që nuk ka pas projekt për krenën, po nuk ka pas as buxhetim, as projektim, as plan për me bo diçka në krenë, bile nëse i kujtohet fushata mu më shtonë që s'ka mu bukur. Edhe zbohet. E njerës që sot po më thojnë e kem pas projektin, mu më kanë thonë nuk ka mu bo, se zbohet kjo punë. Dhe tash po bohet. Jonë dhonë 60.000 euro për disa konkurse. Ato 60.000 euro jonë dhonë drejt për një konkurs, që unë nuk e di që ka ndodhë, por vendime nuk ka në komunë për me bo diçka në krenë, asë që ka pas për para, ekziston një urdhër për konkurs. Edhe nuk e di una ka fitu, se ka fitu dikush konkursin, por nuk është edhe njëherë, por ju spjegoj gjithë. Nuk është konkurs i hapur zyrtarisht prej komunës për rregullimin e shtratit timit krena. Është ke diçka tjetër. Është një subvencionim i çuditshëm që unë nuk e kuptoj. Tash për krenën ka projekt zbatues. Projekt i cili është hartu prej kompanisë që e kontrakton komuna, që është e njëjta që ka qenë e kontraktume edhe para 3 viteve, 2 viteve, nuk e di 4 viteve, edhe krena po vazhdon. Jënë mjetet buxhetore edhe po vazhdon. Tjetra që duhet me ditë njerëz që bojnë projekte, nuk e kom për ju, tash e kom për ata. Është letë me qitë dovija në letrë dhe në hartë. Po ju i një asamblesë dhe dini që për mi realizu një projekt na duhet me mri të një pikë si kur buxheti sot. Edhe nëse dikush kujton që Gjakova mundet me bo vija në hartë e me projektu projekte 20 milion që për lumë, e atyre me thonë valaj që e ki i boneti, jo në gabim. Në mos hinë kësi tema se egzistojnë procedura standarde, egzistojnë ligje që përcaktojnë se qysh bëhet një projekt. Edhe njëherë rekapitulim. Asnjëherë nuk ka pas projekt të kontraktum prej komunës Gjakovës për lumin krejnë, dhe propos kjo që është ndodhë tash. Faleminderit.